Ish kryeministri i vendit Sali Berisha, ndërsa akuzon pasardhësin e tij Edi Rama se poronon ekonominë e vendit, i kërkon fondit monetar ndërkombëtar të mos bëhet pjesë e këtij misioni. Berisha, i cili mori pjesë në takimin që Partia Demokratike po zhvillon me biznesin, i kërkoi ekipit të FMN-s të mos besojë Edi Ramën, pasi kjo do të sillte një prishje të interesave të FMN-s me shqiptarët. Tani kam dy fjalë për dëshmitarin. I kërkoj këtu para jush fondit monetar ndërkombëtar të mos pranojë të bëhet dëshmitar i Rrem. Fondi monetar ndërkombëtar është një institucion shumë i respektuar. Por ka një histori të hidhur me Shqipërinë. Në arkivat e tij ajo histori është, po doj unë rikujtoj, e kam dhe unë e kam data. Kjo që bën kësaj herë është një ofendim i madh për shqiptarët. I kujtoj fondit se ka shkruar në shtator një raport për Shqipërinë. I kërkoj ekipit fondit të lexojë raportin e tij dhe të mos besojë mashtrimet për interesa utilitariste të Edi Ramës. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte në të njëjtën linjë me ish-kryeministrin Berisha, ndërsa theksoi se buxheti 2014 nuk parashikon rritje ekonomike, por vetëm rritje të taksave. Paketa fiskale dhe projekt buxheti i ri që propozon ka efekte shkatrimtare, të cilat diskutuam edhe në takimin e parë me bizneset e mëdha. Tatimi fitimit, tatimi mbi fitimin rritet me 50% sipas paketës fiskale, duke e tharë fitimin deri në pikën e fundit. Ndërkohë, gjatë takimit përfaqësuesit e biznesit të vogël ngritën shqetësimet e tyre, ndër të cilat spikaste rritja e akcizave, veçanërisht për karburantet, ndërsa ato të biznesit fason, u shprehën se ndryshimi i taksave do të jetë një impakt negativ në ecurinë e biznesit të tyre.